Në Kukës në takimet për rienergjizimin e Partisë Socialiste, kryeministri Edi Rama tha se ky proces i ndërmarr për konstatimet e problematikave të hasura ka si synim adresimin e tyre. Drejtësia ju e keni parë që ka filluar televizi siç nuk ja hante mendja askujt. Dhe për herë të parë, qysh nga krijimi i shtetit shqiptar, ne kemi sot një sens të drejtësisë që është i duhuri. Dhe kemi disa fakte dhe prova që na tregojnë që nuk ka më në Shqipëri njerëz të gjithë pushtetshëm, të cilët nuk përgjigjen para drejtësisë pavarësisht se çfarë kanë bërë. Ama nëse shohim funksionimin e drejtësisë në tërësi, nëse shohim si drejtësia funksionon për të gjithë qytetarët, ka shumë probleme akoma. Rama tha se qeveria që drejton ka ndërmarrë shumë iniciativa, të cilat kanë patur impakt social, si kundërsht rritja e pagave, por që duhet shoqërohet me të tjera nisma për konsolidimin e tregut të punës. Kryeministri vlerësoi rritjen e turizmit, por sërish theksoi se ka ende punë për të bërë për promovimin e tij në të gjithë vendin. Kur malet të zbulohen dhe të bëhen të arritshme nga të gjithë, aty është ari me më shumë karat që ka minera e turizmit shqiptar. Në male, nuk është ndet. Në të takim u diskutua edhe për çështjen e organizimit të brendshëm të PSS-së Degës për përgatitjen e saj për garën e ardhshme zgjedhore. Është bërë një nga destinacionet e njohura.